Ministre Arsimit dhe Sportit Ogerta Gerta Manastrili u shpareqitur në orët e pas dites të hënës në prokurorinë e posaqme. Ajo ka dhënë deklarime për edhë 2 ore 30 minuta në cilësin e personit që ka djeni mbi qështin e sterilizimit në kohën kur ka drejtuar qëndrën spitalore universitare nën Tereza në Tiran. Kujtojmë se për këtë dosje ndodhe në Burg ishë zvëndës Ministri Shëndecis, Klodian Riepaj dhe fituesi i koncensionit Ili Rapaj. Ndërko, 4.000 e ka antarë të komisionit janë në, në masën dhe të ndërsa ishë ministri Ilir Beqaj është të mari pandehur për shpërdorim dhe tyre e falsifikim vullash, stampash e formularë shteteror. Ndaj Beqaj të është të saktuar masa dhe tyrim paracitje, ndërsa vetëm pak javë më paru paracit për herë të tret në spak për të dë dëshmuar si person në nëhetim. Kuj e fundit në një prononcim për mediat në dyrët e prokuroris, deklaroj se jetimet janë ende shumë të ngushta dhe sugjeroj se është e domozdoshme që ato të shtrihen në dy pjesë. Sa që do mos doshme që ato të shtrihen në dy pjesë, së pari nga marsi 2011 dhe në shtator 2013, për të hetuar tashmë pse dy vjetë e gjusë unë bajtë në qesa i centrale nuk vua si në punë, por dhe tashmë janë bërë 8 të vjetë nga zbatimi kontratës për të hetuar kush janë përfitimet e drejtë për drejta qytetarve dhe të bugjetit qëtetit nga zbatimi kësa e kontrate. Beqa i të kuptohet se përgjesit për abuzimet me këtë koncesion duhet të ndahen të kësa jetimet si pasti, duhet të zbulojnë edhe ndryshimet e kontratës. Gjë kjo e cila është bërë kur shëndecia drejtojnë nga Ogerta Manastirliu. Bëhet fjalë për janarin e viti 2020, kur është shtuar numri i seteve kirurgikale të parashikuara në kontratë, që ishin 63.000 mitëso për një vit. Në atë ko Manastirliu e deklaroj se ndryshimi i kontratës është bërë lidur me nevojën për setet e të reja mbi 63.000 që zumereshin me 25% ullje, pasi operacionet në një vit shkonin diri në 90.000.